König der Bär, König der Bär, mit Sarten, Gamecast TV, Unia Metzi, Ukthyme, GTA, PES, Testi, IBVs, M4-she. Oh, BMW M4-sh. Një prej kjereve që më pëlqen më shumë ti. Une kom qef kjeret që kanë vine mbret. BMW-ja gjithashtu më pëlqen se ka vine mbret. Faveja nuk e kanë jon rrumbullak si që shedini, po jon kjeret mira. Këto golfat e këto pasatat, mire. Po, BMW-ja është BMW. Qërëni mire, nesër ku me postu veç një video, që ajo video e ku mbo ditën sot, kur ka pas rrym, e ku mbo sot se s'ku mujtë me nëzon këta të mitë, këta që luj me ta në PC, si në kuon këtu, ditën zakonisht në natën, ditën zakonisht të ta nuk jon këtu në natën i bojmë video, qështë që që më hinë një Xbox me atë kruin tem, me atë grupin tem një Xbox e kena bo një video, qështë që nuk du me bo edit atë video heq, prej filimi dhe i në fund, jënë tulli farë fjallëve, qështë që qatë video du me postu, kena lujt me kjerë, kësi me ly, nuk du me qitë sound as bip, ju kësha lujt, qatë video në pranin prindve mos e këshyrni, edhe nëse e këshyrni qitë një ndigjuset, edhe e ndini tulli farë budalakina. Tash, po shkojmë pe kapim BMW-n M4-she, qëtu që e kena lujnë, veç këshyreni që të vi, qka do me thonë kjo kjerë, qërëni kjerë, kjerë posh zote, dy dyrsh është normal, qërëni M4 shmenu, qështë si e kina ndru emrin në tabela, po që veç e kom qitë këtu, edhe normal se kjo është test, po mas pari do na me hi e këshyrem kështu jashtë ekstrem mirë, në gjithashtu në e kom këshyrë s'ko mujtë munduru, edhe mranda e kanë bo, qërëni qështë po shkonë, krejt, krejt ekstra e kanë bo me detaje, me kjo kjer është definitivisht kjer abnormal. Testi i parë është këcimi prej banesës, edhe që kjo ndeshja pa pik plani që ke, edhe shkojmë me këcy prej banesës, kjo është testi i parë. Qërë, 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 qërë. BMW M4 Nair. Oooo, mbiker, mbiker, mbiker dhe mbiker. Huuu, qëfar jumpi kam bo, normal, këto kere që i editoj unë së mundën mu prish veç grejthën. Që shmore që që ka i bane me, po e, haru mërna me bo diqka që tu. Më falni, ha, repair, menu costume, paint, primary, matte, black. Qëfar në gjyre mi qitë? Soldier, në gjyre soldier. Qëto pja qesim? Kate, ushtris, green. Po shkojmë pak direkt të atje, në për kodra. Nëtë, thotë. Sa mirë. Sa mirë o ka shkon ti zemër me këto teste. Qa ashtu, po në gjitet mirë, ekstra është kjeri, po më pëlqen. Edhe është shumë i mirë, normal. BMW-ja e ka që të vi, e ka që të bukuri e ka thjeshtë, ekstra. Po shkojmë na, aty në autoban tash pak se këtu në përkodra i hongër. Ka përce, ka përce mëre, asë mund është për ka përcuja, që është medalja tona tashna. E gjojmë një rrugë dalje, na medalja tona. A bënë këtona ndërurë, ose... E gjetëm një rrugë dalje, plani u bo me njëre. O, është i peri për parës! Fanderit që nga drejtove, ikë. Qërëne, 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 qërëne. Veç një minut, veç një minut, veç një minut. Veç një minut. Ecim tash. M4. Menu. Pëjta bon me bo këta. Kështu.
Do me bo diçka me një kostym. Ku është kjo? Ishala na i nxen. Juve ushtort. A bën? E nxoni valla, ju jeni ushtort. Jeni me mush tash. Jëm të ju bo gjiro në për Los Santos. Tregom një ku po kini qef më qune. A pëdoni më qunë deti pak. A më falë së mujë më qunë deti se s'ka oj. Se kom qitë ujnë hiq. Po shkojmë 167. Të këshyrim pak first person që është po shkojmë. Ta shë bojmë edhe pak notë, testojmë edhe notën që është po shkojmë kjo kjerë. Po mënoj qëfar dritave i kojë dhe këto sende tjera. Ku sa miro ka shkone. Zoni po më pëlqen shumë i shtiket. Ekstrem 182 km/h. Oooo, 200 kështu e qu e, qëtu të poshte. Të poshte kem të shku 200. Qëri motorat. Ikni, qëre fabrika. Fabrika e, që që jënë të mjek motorat e. Oooo. Jënë të njek tash për motor, a da da njekëm, njekëm se këm qep. Ka jeni. Ka jeni ju. Që. Këto në jëmë zemër. Pash zota do një mune, hec një ferë. Es një ferë. Që. Es ferë, ec. Es mërë plak. Ti përdo mureve mua. Ka kanë ditë që këtëra në eltë është. Ka e ki shokin, a ti ki shokja? A ti kja? Tjetër herë, mëse mjek një kur hani dajak. Dish, që kjo është fati njerit, njek, me të vra, edhe dek për veti. S'kem që kam i bo. Shdojnë pak në përshina kështu. Ana bjen, treni me bo ndeshje. Direkt me tren. Nështë ta nuk vjen për kësa jone. Mas mirë jo me grane përshina. Besoni. Nuk vina ta motorista. Nuk të mirem i mytë. Ku 150 po shkon në përshina e. Hajde një tren bile. Dona me hongër një tren. Një ndeshje me tren. Normal edhe me arë trenin asë mundën kur gjo mi bo ato. Me dje koftë. Po veç për më pëlqen që tona me gra. Edhe gjithë kërëm kërë i vogër, këtu i kena ofër kështu shinat, kur shko isha me bletë diqka pak ma lërgë, shko isha në për këto shina me hecë. Që shtu qërë. Nuk ka trena këtu, nuk po vinë. Ka njera e pe hypi që shtu. Bashdo me këqyrë një mocë, me shti farkerin e për shina që hecë. Ha, që e shkoni interesanta. Ata po shkojmë pak tona të androj monën. BMW-ja nuk o normale. Si që shëshini dhe vetë. Kjer... Abnormal. A, trodi që ka... Për para ftyra, ku po dënë, ka dare se BMW-ja e kvarendin. Që treni? Mo! Dritonë se o ka në vjen treni. Ku? Prit ta shtrati ti. Ka doleve që ti prit. Ta shnat njekim ty. Ta shë e hongre këna me trutulu tash. Ku jom të ikë shtu e, si në për film, ato e njek trenin. Prit ta shti tren. A dhe të nashtuin pak treni. Gjena. Hajde. O të nashtuin. Mo bre. Full test.
Që për për mora të unë a me grane për tren? A që së rëtullu. Full test i BV-s. Test në përshina, test kunder treni, test në asfalt, test në përgjompa, test në përndeshje, test me motora. Tëri farë test je bonem. Vesh një test nuk e mbo. Atje në atë rrugicë. Aty po, aty se këm bo atë rrugë nuk e këm bo. Bashdu me po. Që shirin dritat këtina notën, po shkojmë qëtu te ETC-ja, që a kjo ETC-ja është. Mos me ndoni se o... A mund është me ka përcuj, s'mund është, a? Gjëna që a i kom bo që ti kjerit, e? Në gëto, a kur s'ki që ka me bo, krejt ju që a e luni e dini kër e kini në i kjerë tri, ose diçka që e hani kështu. Tu bo test. Që rras kthes po mi me nxonune QTC-ja Marketi qëtu. Pja bojmë një repair. Po i kalop të nësë repair. Edhe shkojmë aty. Këshërë një kuklen. Qa? Derin e nu. Qe, qështu qe? Ta është dëna me cilë, qështu qenë që të pëmje? Ndro pëmje, ndro, qe? Qere qëfar kukë është e? Krejt ju që i do një BMW-ja, qe ku jena në qëtu. Edhe njëre, më falë që s'ko mujë që dy dit me himi u këthy me komente. Ku me ditë sa komente i ko marrë, diku 500 e ma shumë i ko marrë në videon të testu qatë pasat. Shumë komente ku marrë që tash pak e liro vete se sa vi ke rëjma u dusha me njëherë me bo video e s'kisha kohë me këthy komente që tash qëri qëri ku e shkela këtë kajot a me hi mu përleva dhe me këta more 168. Qka do të botë nëse na ja qesim pak boostin këtina. Qështu që na normal sot. Kuku, që ashtu 200 bob. Normal sot ju kthej komente. Që së erdhë rryma. Që ta. Që 200. Që 200 shë që. Për të këqyri mranda first person. Apo që e dejnë blokod. Se më blokjeri që. Që dejmë blokuar. Ku dejmë... Youtubera e kini pa edhe vetë. Më zgaboni me gra ma shpejt se jeta. Du me thonë riziki ke shumë i madhë. E kini pa edhe që është disa fluturova për ka shufër shajbë na. E kini pa edhe vetë. Më zgaboni me gra ma shpejt se jeta. Se zhdu kini me një herë. Pra kini like, komentoni që farkeri kini qef. Nëse e gjoj aty. Normal se kom e bo adë nesër më saroni me qitë në digju se në video edhe njëra për ju pra lajmëroj. Shihem video nashme.